Nëse mendoni se lumi shalës është bukuria e fundit natyrore që keni parë në Shkodër, gaboheni. Kush është dashamirës i natyrës, e di se përpos shalës një tjetër lugin e një lumi ka nisur të shëndrohet prej të paktën 3 vitesh në destinacionin turistik. Bëhet fjalë për luginën e Kirit, e cila kalon përmes dy fshatrave, Urashtrend dhe Prekal, zona këto që po vizitohen nga të huajt, sidomos turist nga Spanja. Good morning. Mirëmëngjes, unë jetoj në Spanjë. Njerëzit këtu janë të qeshur, të dashur e miqësor. Është hera e parë për mua që vi dhe që në kam mrekulli. Është tokë shumë e bukur. Jam nga Madridi, Spanjës. Është hera e parë që vi në Shqipëri. Është dita e tretë sot këtu dhe do të qëndrojmë për 5 ditë. Do të shëtisim rivjerën e Shqipërisë. Njerëzit janë fantastik. Javier from Spain. Përshëndetje, unë jam nga Spanja, kemi ulëtuar gjatë, është një vend tepër i bukur, qetësi e klimë të mirë. Lugina e lumit të Kirit spikat për pastërtinë, qetësinë dhe ajrin e freskët të maleve rrëz të cilave vendoset fshati Prekal, pak kilometra larg qytetit të Shkodrës. Kjo zonë e cila pas viteve 90 u braktis nga banorët e saj, për shkak se të gjithu zhvendosen në Shkodër, u gjallërua rreth vitit 2010, atëherë kur qeveria vendosi asfaltimin e rrugës.